Akademia e Shkencave ka cilësuar vendim të drejtë kalimin e albanologjisë në varësitë të saj. Skënder Gjinushi shkon dhe më tej kur shprehet se deri më tani gjithçka ka qenë në varësitë të politikës. Akademia e Studimeve Albanalogjike nuk është institucion i arsimit lartë, pra së shkollë e lartë. Kur s'di të dalloj shkollën e lartë në institutet, kuptohet që ka kulturë të mangët arsimore shkencore. Dhe për pasoj, vendimi i qeverisë është një vendim emancipus, pra iqet ASA na Ministria, sot është nën Ministrinë e Arsimit, dhe sjell në Akademi, dhe ju këte qoni qok politike, kjo është e drejta juaj. Kurse në fakt largohet nga politika dhe vjen tek Akademia e Shkencave. Por kundër akuzave se do të ketë shkurtim të studiuesve, kryetari i Akademisë së Shkencave pretendon të kundërtën. Pra është e kundërt asaj që u bën në 2008-ën që jo vetëm u larguan institutet në Akademi e Shkencave, por ata nuk u çuan pranë universitetit siç e ka ligj. Dhe kjo bëri që akademia të mbetet rrugëve ose mbetet pranë ministrisë. Kjo shoqërua që na 300 punonjës u reduktu në 100. Atëre u lanë 200 punonjës rrugëve. Kurse këtë radhë, jo vetëm ata 100, po do punohet për të rritur kapacitetet intelektuale në kërkimin shkencor në tërsi dhe për albanologjinë në veçantë. Duke theksuar se do të kërkojë më shumë financime të projekteve, ai u shpreh dhe bashkëpunim me Kosovën. Që akademia mori vetëm përgjegjësinë, mori vetëm rolin e avokatisë pranë qeverisë për të financuar tre projekte të mbetura ndër vite histori, fjalorën e madhë gjuhës dhe enciklopedi. Institutet e Akademisë Studimeve Albanologjike kalojnë pranë Akademisë së Shkencave të Shqipërisë si njësi të përreshme, të cilat formojnë qendrën e studimeve albanologjike.